Edhe me juve, Lorik. Edhe pak a shumë profa disa ditë më herët tha duke diskutuar edhe në Kuvendin e Kosovës se i patëm disa projektligje e, është mirë edhe për të përshëndetur që projektligji për lojra mesdhetare pasi që kjo është e, e, fusha jote këtu në studio mm -hmm. sonte është sportive. Po. E, ishin shumë projektligje, po njëri prej projektligjeve shumë të rëndësishme ishte edhe ligji projektligji për lojrat mesdhetare që u mhm, votua mm -hmm. në mhm. parim. E me profën pastaj gjatë diskutimit më tregoi që ndoshta edhe do të jem trajner në një ekip edhe kemi dalë po na bjen çdo vikend pothuajse me profesorin që të shkojmë të shohim lojët e futbollit. Edhe unë po mësoj shumë futboll që mm, nga profesori po e pys pjesën e parë kur po kryet ku po i sheh defektet e po i tregon të gjitha. Është problem me me analizu qysh i analizon profesori se unë kam shok futbollist, por ky është trajner profesionist edhe mm -hmm. është kënaqësi që sonte një lajm të mirë e dhamë që Malisheva do ta ketë një trajner të jashtëzakonshëm edhe i uroj suksese profesorit dhe ekipit.